Zëmi Gjozi, pak muaj më parë, guvernatori deklaroi se kurëu është në kuotën e 105-106 lekve, kjo është normalitet i ri për kursin e këmbimit. Sot jemi në kuotën e 102 lekve. Apo flasim për një normalitet të ri? Pra, është ky normaliteti? Ne kemi një kurs bazë, nda të cilin ne mund të ndërhym, i cili është akoma relativisht larg, dhe derisa të vi ajo situatë, neve nuk parashikojmë ndërhyrje për kurs në një afat të shkurtër apo afat mesëm. Cili është ky kurs i përcaktuar? Është konfidencial, qartë. Është konfidencial, por sepse me këtë ne influencojmë tregun, në qoftë se ne vendosim shifra, në qoftë se ne anoncojmë situash norma interesi bazë poshtë apo, apo kufi të sipërm, kjo është që të influencojmë tregun. Ne nuk duam të influencojmë tregun, por nga analizat ekonomike ka një threshold kur ajo rrezikon stabilitetin monetar, financiar, kur rrezikon politikën monetare, kur rrezikon politikat makroprudenciale që ka Banka e Shqipërisë, dhe për ato arsye ne ndërhyjmë në treg. Për arsye të tjera që lidhen me sjelljen tregtare të monedhës si ndërmjetës ekonomik, ne nuk ndërhyjmë në treg.